Takimi i djeshëm tregoj qartë që nuk ka asnjë lloj paraqykimi ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, por përkundrazi, ata i duan dhe i respektojnë ata dhe biles ndjejnë edhe detyrim për t'i ndihmuar. Ajo që dua të theksoj dhe që është shumë e rëndësishme për gjithë ne, është që notat e entuziazmit tashmë mbaruan, por duhet filloj përgjegjësia dhe përgjegjshmëria e qeverisë shqiptare. Dje në takim po thuaj se me prafërsi, akoma të pazyrtarizuara përfundimisht, por në atë çfarë është deklaruar dhe dje, për shqiptarët dëshpit në rindërtim do të shkojnë 265 milion euro, të cilat janë para që do t'i krijojnë mundësi që shqiptarët dhe familjet që kanë humbur shtëpitë e tyre mos vazhdojnë më të paguajnë kredite e kripura, të cilat janë ngritur mbas tërmetit. Sigurisht që buzëqeshja e kryeministrit ton ishte shumë e madhe, sepse prej vitesh po kërkon për të marrë kredi nëpër bankat dhe institucionet ndërkombëtare në mënyrë të tillë për të paguar pagat dhe për të paguar shpenzimet administrative. Kishim një shumë prej 885 milion euro, të cilat janë në formë huaje, në formë borxhi, të cilat janë para që do t'i paguajnë shqiptarët në vitet e ardhshme me taksat tona dhe me paratë tona, dhe do t'i paguajnë fëmijët e shqiptarëve.